Si pasojë dështimit në zgjedhjet e 14 majit, kryetari i komanduar i Partisë Demokratike Angelida Libeaj ka dhënë dorëheqjen e parevokueshme nga posti si dhe ka deklaruar largimin nga kryetari i grupit parlamentar. Por dy lëvizje të tjera shtojnë interesin se çfarë do të ndodhë tani mes Partisë Demokratike dhe Fultores, të bashkuar tashmë nga humbja e thellë të dyjave. Sekretari i përgjithshëm Bardhi nuk ka humbur kohë dhe ka paralajmëruar hapa statutore për t'ia lënë drejtimin e Partisë Demokratike Jorida Tabakut në Bastanenin 46. Tabaku, një e besuar e Bashës, por e vetmja që ruajti një zyrë në Selim Blu edhe pasi ajo u mor nga Sali Berisha, mund të jetë një pikë tjetër bashkimi me Berishën. Ndërkohë, sipas Gazmend Bardhit, Ervin Saljani emërohet kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike me dorëheqjen e Ali Beajt edhe nga ky post. Me këtë lëvizje të Saljanit, dorëzimi i Partisë Demokratike Sali Berishës bëhet edhe më i lehtë. Ndërkohë, ky fundit dhe Ilirmeta që regjistruan dhe humbjen e parë të Përbashkët thanë se nuk do të largohen dhe se do të përgatisin së bashku dosjen për të kontestuar humbjen. Duke folur me gjuhën e Lulzim Bashës pas çdo humbjeje, dyshja e Bashk Fitojmë, por që në fakt u kthye në koalicionin Bashkumbasin, thanë se nuk ka zgjedhje me Edi Ramën.